Kënë youtuber a këtë gjemi në misarat në Gamecast TV, unë jo Meci, jam shtu me këtë njën e tranë të rëvorin edhe Nikoni, që du mi thonë, më falni që s'ku mujtë qëto ditë jem konë shumë zonën, s'ku mujtë më marë me komente me juve, du mi thonë edhe qëtash prej edhe një dy ditë nashta ku me konë busy që shtu që se veç për uploadoj videon edhe po heci ma vonë të në mujme hi me këqyrë në i komenta aty këtu, veç me lidzue dhe jom të punu diçka shumë me rëndësi, qështu që në atë javë tjetër kismet kom ju përkoshtu juve kohën me përgjigje, edhe që tash, si që shë keni poa titull, dona për qëtë video, dona mi bo nimi lajka, mos harroni me bo like nëse jeni tu këqyr, kur gjithë si ju kushton edhe tash du me komentu ju cili kjer ju përqen ma shumë, api ju përqen që kjo Porsche që është si Jeep, ose që kjo Mercedes na tash dhona me marrë Porsche edhe ku është tash që e po që kjo është që e Porsche shumë është i mirë ku ku është nuk du mja ndru në gjyren hiq, qështu që, ose normal, më falni veç gjyren duhet mja bo qështu që qësh në pelqen këto dëna me bo krom edhe po dëna me dal njere jasht me këqyr këto kështu first person qësh po doket pak po ma qëtë onë është trubull se e ko masken kë njeri, karakteri jem edhe që ku i kena kështu detajet e krejt i ka ekstra të punume kena haru mi shru kushtart po him mranda për këqyrim ta shë testojmë normal në për rrugë edhe në për dosande mranda e kam bo shumë film po më pëqen po në është ta kure bëj render nuk normal se i hub kvaliteti pak videos edhe në është ta nuk shijet pak mranda që shë shot ash unë e paq edhe pilezim dritat edhe këtu jena në aeroport për testojmë merë një mesaj vishtë një minut kur mos groni kjer edhe me këqyrë në telefon që është që tash në bojmë në flight mode edhe tash kur kush nuk mundet me në shkru kur gjo heq jena të testu një qinur Porsche o shumë bukur ju kini me vendos a është ma e mirë kjo Porsche për juve a qaj Mercedes edhe qa kishit boj ju nëse kishit pas mundësin me gra që të kjerë ose qatë Mercedes përshkru një pak ma shumë qa kishit a kishit pas qef me pas që të kjerë a të kjerë edhe qa kishit boj një storit vogël me pas përshamo që të kjerë me më përshkru që shku ishë dalë ku ishë shku edhe qa kishit boj që ta shena tu e testu në për këto rrug kjo video ku më konë shumë e shkurt arsye se une që tash me njere si të bëj këtë video kom do pun lidhje me shkollën teme me master kom pun edhe që ta edhe s'ku mujtë edhe juve mju këthy shumë mesajë nejse kure kryj krejt ato sende kom kohë ma shumë më marrë me juve që po shenina tu të testu tash do në me shku pak në për kodra dika që e kujon kodrat pak veq që të ljumë a mundë me ka ljumë mos për mbesim këtu se për baksus në mbesim qëtu që po që edhe testi shumë i mirë këtu që të gjip me testu a mundë mërë me hi në këtu në qëre këtu ovull po del se po del ovull i shala nuk mbesim këtu a ja s'ko ka fail heq që po shkojmë pak të nelte kur të mbrim nelte marim edhe atë kjerin tjetër Mercedesin edhe e provojmë pi neltit të poshtë edhe e provojmë në për rrugë që kjo kjerë shumë po më pëlqen që shpo në gjitet të nelte që kjo përsheja nime une për veti nëse kisha pas qef me zgjil normal se e kisha zgjil për një arsye e kisha zgjil Mercedesin se është ma i bukur kini me po edhe vet po për tjetër arsye se nuk im sheret kulmi Mercedesit është krej qashtu qasi koncepti i bom edhe veq është shumë i bukur është raket tash ju vendosni që jena tu i testu si që shëshini gjipi nuk është tu i hongër që to
Kodra, mundem më nxit qëtu, normal që s'mundem, a me ndullë se këtë në me provu, hajde ta provojmë. Oho, pasha zote, nuk adum. Oho, ma. Po. Me pa mërë nështëta hez pak ma shumë, nështëta kishim ujtë më nxit na. Po na do në me provu, spritojmë. Këtë video jëmë të e bo si që shëshini 6-15, qëtash du me thonë. Jëni të e po 7 diqka, ose 8. Zita është sa kryet. Ja, së po bënë. Unë e 6 të këmbo. E veç sa mos mi lënë pa video dhe sa mos me këqyrë në i test. Kjerit, basi i pa ta qëto dy kjerë e qëtu qëtë ash. Pse mos mi bo? Po shkojmë edhe piqtujt po marim pak hez. I shala mundet me hypë kë. Hadi hypë. O ka e hanë kodrën ej, me pak hez hypi. Nese kini qef me mpa të lujtë CSGO une, bëni like se prom edhe shkruni normal koment, se promi na hi une gafi e ndriti shukje edhe zdi ku shuhi me neve ka lujtë CSGO, jena knosh, po një me jo një nub, po dy nuba jam. Për CSGO amo, ma ka kujtu kohën e vjetër, du me thonë unë e CSGO-n hitë se kumë lujt, veç një ere. Normal, kam tërë një më konë shumë profi, 1.6, një më konë shumë profi, besomni se mbi prej 2000-tës e kumë lujt deri në 2007-në, 7 vjetë, deri 2006-në që ashtu 7-në, kumë lujt veç CS 1.5, 1.6, që shukon krejta jo, edhe jëmë konë shumë profi, po prej 2007-ës nuk e kom prej heq kanterin qështu që që totalisht më ka dal, du me thonë as nuk kom kur farë djenje kërë poluja aty me mja mod dikujnë ose diqka se ton kohën kom lujt me maus këtona me joystick edhe tash kur jëmë dal me maus edhe me testatur normal që si jëmë imsume edhe normal që u konë zorë për mu, po që tash po himna me njëherë këtu pëndalim që t'kjerë se mos përna vjen farë treni edhe në bas treni po vjen për mbasit gjithë që t'o në vjen na përmarim që t'Mercedesin, Porsche jam pëlqej, bravo Porsche ki marrë dhe që përmarim tash këtë Mercedesin, tash nuk di cili kekom shumë Mercedesa, po na nështë amunim me gjithë Mercedes a kek këmëre. Po, kjo është qërëni me qëtë Mercedes, a o formula, qëka o kjo punë mla me qëtë Mercedes, qërëni me qërëni me detaje që shë kanë bo perfekt qëtë qërëni s'po shijet pirë se krejt trubull e kom qëtë maskë zlipse e qitave qërëni mranda që shështë film është në të shdona me testu qëtë Mercedes qërëni qëfar qef e kukuve që janë ndijen i zonin që të njyrë pjallo, s'po du mi aprek njyrën heq, edhe ta shtë testojmë kështu se është bish këtë Mercedes, qësh është i shtypt, qërë treni, tren shkove, a, me ndonë ti se i prejsh june 500.000 dolar për ty, a, o, ungulla këtu, ma mi mu pa ngull, këtu në tren, këtu në tren, dritat po më punojnë, po mirë është, edhe po shkojmë. Mos haroni ju me shkru që aty koment se du me bo një video në solte dhe në fys snow që shithojmë na me juve normal se kini me mujt me hi ooo kini me mujt me hi edhe ju që e kini ton kanterin me lujt me neve po shumica kur pesho aty frans që ma kan bo atë pisho se e kan lujt edhe e kan qatë loj që se go mu nuk ka të mbeqy me thonë se jëmsu me lojnat që jënë klasë shumë anelt si kur Battlefieldi dhe Call of Duty është klasë shumë anelt se kur CSGO-ja, po CSGO-ja e ka atë bukurin e vetë që shumë e ndonë prej lojnave tjera Call of Duty-t edhe Battlefieldit, po më mërmend janë shpejt që të vite ku mu bo një CSGO ose kanë tërë që kom i thy shumë rekorde me gjithë se
Kanteri edhe që tash ka thyr shumë rekorde, edhe është e loj interesante, dhe ju e dini, s'kom që kam ju fol për Kanter, neve veç nga kam bet me provu me juve, që atë send, qëren. Qështu që une e testova këtë kjerë, u knoha që edhe ju jepa do informata, ju veç duheni me komentu, që tash vdona me bu një gjam që aty, dhe pe përfundojmë këtë video se duhet tëna me bo edit dhe me uploadu edhe me postu për juve. Me gjithë se u knoqa me qëtë Mercedes, ka herë nuk jem knoqa qështu që du me bo një video veç që du bo drifta me kjere krej qështu krej qështu në drift mës ku saj mire. Po veç me bu me rashi, pa që mbeta une. So ka i mshelet, pësës... Nuk di njetër në reale a i mshelet, ndoket si mshelet kur mi zdi. Ish duft mi mshel. Ose ja, si mshelet ti që s'ko për para, që është mi mshelet qëre. S'ko gjëm, heq. Si mshelet. Kino është është veç një koncept i Mercedesit. Edhe erdhëm këtu na ku du me fry pak une këto në për autoban. Edhe që me ndoni ju mi adhe zune boostin e me fry pak që t'kjer para se me përfundu këtë video. Wake all options. Pedhezim na pak boostin, s'mundim pa boost. Po kom qef qërën i veç që shemer me njerë ta shpicin. Qërë hajde. Rruju, aaa, kuku. Kuku që akum pështu që aty. Kooo, qëfa shvicije. Shkum t'i ka. O! Eja! Qu mos prita. Qu mos prita mu ish me gjet tash Mercedesin që ako. Që ako posht Mercedesi. Nejse, ju komentoni se une i pres komentet edhe du mi këqyr nese i shkru një diqka interesant. Normal se komi lidzu. Ju mos rroni me bo share, mos rroni me bo like. I dona 1000 like-a për qëtë video dhe për qëto lajme që i thash. Ohoho. Po ta, threnq kjo që shtu kur gronë shrej. Ajde youtuberat, faleminderit që jeni pjesë e këtij channelit dhe shihim video në ardhshme nesër.